Ta kemi ditë për krahët e mbështetje për gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë. Po që nuk e keni gjetur në gjithë pjesën e Kosovës. Nëse një pjesë e njerëzve tash kompanë shumë historie televizionet tash se i kanë qitë, ka qenë një datë, tash s'pun kujtohet cila datë, disa persona prej Shqipërisë, një grupacion vjen te kufini edhe dan me çoku kufinin për me bë bashkimin kombëtar. Nëse doim bashkim kombëtar, duhet përkrohen dyjat. Duhet përkrohet Kosova, duhet përkrohet Shqipëria. Nëse ekziston ai grupacion që don me bë bashkimin, ne të shohin kufinin në mënyrë legale, sepse s'ka dhe kufi fare, është vetëm një kontroll rutinore. Ne të shohin kufinin shumë në mënyrë ligjore dhe edhe ne të vinë të përkrohen Kosovën. Qyshe kemi përkrona Shqipërinë, në të vinë të përkrojnë Kosovën edhe anasilës. Që ashtu bëhet bashkimi kombëtar. Jo me fymje, jo me thirrje, tradhtar, tradhtar.